Çështjen e personave të pagjetur nuk e kumblon, edhe pra vazhdoj me punu për personat pagjetur, së Krushës i mungojnë edhe 64 persona, për arsye që unë nuk heki dorë, se e kom bashkëshortin me vllazën Zhdukën, edhe duna me punu në atë pjesë, po gjendja ekonomike u vështërsoke e fëmijëve. Ne kishë, unë kisha 2 fëmijë, vegjël në atë kohë ishin 3 mujsh edhe 3 vjeç, e u duke që me gjeneru të ardhëna mi mbajtë dhe ata fëmi se ishke kauzi, ishke ko lufte, edhe pse ne ishëm këtu në Liri, po ka qenë lufte dytë në Krushës, se ka qenë gjithdo sen e shkatru me e djegne, njerës të Zhdukun dhe kemi metë gra e fëmi dhe nuk kemi pas as një alternativë me pas një rrugtim ose një mbjetes. Rrugtum, disa vite, në 2005 vendosa në konsultim me gra, gjithmonë vendosa që të bëjmë diçka më ndryshe. Në atë kohë punoshin pak arë të Krushës, edhe pse ishin vra burrët, edhe pse ishin Zhduk djemt. Gratë prapë fillon me marrë vete dhe me punu arët, se s'kishëm e vetë me burim jetësorë ka qenë fusha për neve. Dhe prapë ku t'i plasojmë, ku t'i shesëm, ku t'i qojmë, ako në zërshme me plasu në tregë për arsye që dveja, vendosëm të konservojmë. Një sasi shumë të vogël dhe t'i ekspozojmë në atë ambientin ku ishin fotografi të vrarve dhe të personave të pagjetë. Aty ka fillu rrugtimi jonë gradualisht. Keni punësuar 50 gra në ndërmarjen Krusha tashmë që... Po, fillimisht, pa flasë në 2005 në kom fillu individualisht, për arsye që ako në zërsh me gratë mi ngrenë në treg të punës dhe mi bindë që dhe me punu dishka më ndryshe, po gradualisht me kohën, gradualisht me kërkesët në tregë. Kooperativa ose UJQ-ja në fillim ka punu ndoshta ma shumë për lëmosh njerës të kënë marë prodhimet e tona të ndimojmë gravet Krushës. Djerë në 2010-ën ka qenë kërë rukëtim, në 2010-ën e kemi ndryshu pak historikun e grave, kemi themelu si kooperativë, dhe ka njësë mos gjëru rjeti i punëtorve. Dëmë thonë, ka njësë gratë me apliku, më në bashkan gjitë me punu, edhe kemi gjëneru venë në trejat punës, po kemi hapë dhe trejgjët, dëmë thonë, po kemi shpënda dhe prëdhimet e tona. E thatë pak më herë që ka qenë vështirë me i bindë gratë. Cili ka qenë suksesi jotë që i ke bindë, dhe sa kote është dashtë me i bindë, të gjitha me bo bashkë, pavarësisht humbjeve që kam pasur, të shojnë për para edhe... Na kemi qenë 3 gradë veja që jemi kontë pandashme asë njëherë dhe gjithmonë ka qenë e komunikimi, vi ishin gradë mu informu për personat pa gjetën ose për në ndim. Dhe gjithmonë kemi folë mas në edhe për punën që përkërkohet për dhimi jonë. Më thonë gjithmonë e kemi shtinë lakmi shoqa shoqen të dhonë informata që ja vlenë me punu dhe vetëmi alternative punës është kjo për neve që ishim gra dveja, nuk kish treg të punës për neve, kështu ka qenë ideja që vetë punësim, dhe më thonë, me prodhu dishka dhe me plasu në tregë.